Përshëndetje nderuar shikues të Agjencisë Telegrafike Shqiptare. Po ju njohim me disa prej zhvillimeve më kryesore të ditës së sotme. Ndryshimet kushtetuese të propozuara nga majoranca lidhur me heqjen e imunitetit të zyrtarëve të lartë do të shqyrtohen dhe do të hidhen në votim në 6 gusht në një seancë të posaçme në Kuvendin e Shqipërisë. Vendimi është marrë të martë nga konferenca e kryetarëve që ndër të tjera përcaktoi që në 21 korrik të mbledhet Këshilli Legjislativ dhe një ditë më pas të zhvillohet mbledhja e konstitucionalistëve për ndryshimet e nevojshme kushtetuese. Heqja e imunitetit është një nga kushtet e kërkuara nga Bashkimi Evropian në kuadër të përmbushjes së 12 rekomandimeve për statusin e vendit kandidat. Kryesocialisti Edi Rama ka siguruar të martën se forca politike që drejton është pro heqjes e imunitetit të zyrtarëve të lartë. Por theksoi ai askush nuk mund të mendojë që Partia Socialiste do të ndërhyjë në kushtetut me nxitimin që bëri 4 vite më parë. Në mbledhjen e grupit parlamentar Rama ju përgjigj deklaratave të kryeministit Sali Berisha, i cili ka kërkuar publikisht kryesocialistit të mos dëgjojë Këshillin e miliarderëve për të votojë heqjen e imunitetit. Është e qartë se kryeministi kërkon alibi për të fajsuar opozitën për dështimin e provimit të vjeshtës. Sa Rama duke shtuar se në Shqipëri ka vetëm një Këshill miliarderë dhe ish këshilli ministrave që po tërhej shqiptarët edhe drejt bigjozit me emrin lotari komtare. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Etore Sekuj, ka bërë thirrje klasës politike që të vijojë me reformat në drejtësi që janë të lidhura ngushtësisht me integrimin evropian të Shqipërisë. Gjatë fjalës në takimin e 4 të Komitetit Drejtues Euralius 3 me temë konsolidimi i sistemit të drejtësisë shqiptare, Sekuj u shpreh se sistemi i drejtësisë duhet të jetë i pavarur nga ndikimet politike dhe se Shqipëria duhet të tregojë pavarësi dhe të rrisë perceptimin për luftën kundër korrupsionit. Nga ana e tij, ministri i drejtësisë Eduard Halimi u ndal tek heqja e imunitetit si një mjet që lufton korrupsionin në sistemin e drejtësisë. Shqipëria renditet në një nga vendet me perspektivë shumë të mirë për sa i përket investimeve të huaja, falë sistemit fiskal dhe taksave të ulta. Është ky vlerësimi i Organizatës Botërore të Tregtisë dhe Komisionit Evropian për Investimet në Shqipëri, i cituar të martën nga kryeministri Sali Berisha në mbledhjen e bordit të Agjencisë së Zhvillimit të Investimeve. Kryeministri vuri në dukje se sipas raportit të këtyre organizmave, papunësia në Shqipëri ka shënuar tendenca ulje, si pasojë rritjes së investimeve të huaja dhe rritjes së investimeve në fushën e prodhimit. Ai theksoi se thithja e investimeve është betejë më e madhe dhe se qëllimi për vitet e ardhshme është nga 1.3 miliard dollar që ishte një vit më parë, ato të shkojnë në 2 miliard dollar. Ministri i Financave Ridvan Bodë ka kërkuar zgjerim të bashkëpunimit me sektorit publik dhe atij privat me synim zhvillimin e qëndrueshëm të ekonomisë shqiptare. Në mbledhjen e bordit të Agjencisë së Zhvillimit të Investimeve, ministri Bodë solli përvojën e ndjekur me sukses nga Kina, që sot përfaqëson një nga vendet me rritje të dukshme ekonomike pavarësisht krizës botërore. Kreu i financave theksoi nevojën për tërheqjen e partneritetit privat sipas një strategjie të qëndrueshme me qeverisje të vogël dhe kërkoi zgjerimin e skemës së koncesioneve dhe në fushat e shërbimit. Ai listoi energjinë si sektorin prioritar ku duhet të tentohet thithja investimeve. Policia e shtetit është e vendosur për të luftuar deri në fund kultivimin e drogës, një fenomen i përhapur dukshëm në jug të vendit, sidomos në zonën e Lazaratit. Në këtë kuadër, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Hysni Burga informoi mbi ecurinë e aksionit kundër kanabisit në fshatin Lazarat të Gjirokastrës, ku sipas tij janë azgjësuar 2000 rën kanabis, ndërsa janë vënë në pranga 5 shtetas pas një shkëmbimi zjarri me policinë. Zoti Burga ju ka bërë apel banorëve të Lazaratit që të mos përdorin armët, pasi në të kundërt policia do përgjigjet me forcën e ligjit. Ai bëri të ditur se në kuadër të operacionit anti-kanabis policia shqiptare po mbështetet nga policia italiane e cila ka sjell 2 avion dhe 3 helikopter për monitorimin e zonave të kultivuara me bim narkotike. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Gordon ka përsëritur gjatë vizitës në Prishtinë se Shtetet e Bashkuara mbështesin sovranitetin e Kosovës, ndërsa vendimin për përfundimin e pavarësisë mbikëqyrur e cilësoi si një vot besim të komunitetit ndërkombëtar për Kosovën. Ai bëri këto komente pas takimit me presidentin e Kosovës Atifete Jahjaga, me të cilën tha se ka diskutuar zhvillimet e fundit në Kosovë dhe në rajon. Gordon vizitoi Prishtinën pas Beogradit, ku u takua me presidentin serb Tomislav Nikolić e politikanë të tjerë, të cilëve u ka transmetuar mesazhin se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin fuqishëm sovranitetin dhe pavarësinë tokësore të Kosovës. Ai vuri në dukje se Shtetet e Bashkuara besojnë se çdo qeveri në Beograd do të zbatojë në tërësi marrëveshjet e arritura që ndihmojnë në lehtësimin e jetës së qytetarëve në të dyja anët e kufirit.